Horoskopi ditor, data 12 prill 2024, ju njohi me parashikimin astrologjik të yjeve. Abononi në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe dhe të ndiqni të parët. Shenja e parë zodiakale. Dashi, jeni duke punuar sistematikisht për të mirën e të tjerëve, tani keni shansin që të përgëdhelni pak veten tuaj, një trajtim në spa, veshje të reja dhe një film i bukur ka për të plotësuar boshllokun emocional brenda jush. Demi, nuk duhet që të bëni zgjedhjen e dytë më të mirë, sidomos kur është fjala për marrëdhëniet. Nëse dikush është duke u përpjekur për t'ju ndihmuar, qëndroni shumë të kujdesshëm. Mos e lejoni që të ndërhyjë jetën tuaj nëse nuk ndiheni mirë në shoqërinë e tyre. Binjakët, për ju të dashur binjak, parashikohet se do të keni një jetë të vrrullshme, pavarësisht përpjekjeve tuaja, nuk do të jeni në gjendje që të shpëtoni dikë që ka nevojë për ndihmë. Disa njerëz janë armiqtë më të këqij të vetes së tyre. Ju do të bëni më të mundurën tuaj dhe në fakt nuk do të dilni jashtë mundësive tuaja nëse nuk doni të bini në grimimin e tyre. Gaforia, momenti për të ndërruar për të ardhmen është kur të jeni në një siguri financiare të stabilizuar për të marrë parasysh dhe pushimet të cilat ju mund të rezervoni një fundjavë të këndshme. Nëse nuk keni para të shkoni diku, shihoni disa nga momentet më të bukura në shtëpi. Gjërat si gatimi, kopshtaria, dekorimi mund të jenë po aq argëtuese sa udhëtimet. Luani, marrja e çdo gjë në mënyrë personale ka për t'u lënë pas. Është koha që t'i largoni këto që perceptoni si fyri dhe të shkoni drejt qëllimeve tuaja. Nëse dikush kritikon punën tuaj ose dallet përpamjen tuaj, duhet që ta luftoni këtë fakt. Virgjëresha, kujdes kur flini me një të moshuar. Gjëja e fundit që duhet të bëni është t'i bëni përshtypje të keq dikujt. Edhe pse do të keni shumë hipokrizi, është mirë që qëndroni larg personave të cilët mund t'ju sjellin benefite materiale, por qëndroni larg tyre. Peshorja, krahasimi i financave tuaja me ato të miqve apo të afërmve dhe kolegve ka për t'ju bërë që të ndiheni të mirëruar, por dhe njerëzit që duken shumë të pasur mund të jenë me borxhe shumë të mëdha. Mund të jenë duke qenë shumë të vetmuar dhe pa shoqërinë e familjarëve. Akrepi, privatësia është shumë e rëndësishme për ju. Nëse zbuloni se dikush ka bërë gërmime në pronën tuaj, ju do jeni duke kërkuar dosje të posaçme duke i dhënë një parëmrim shumë të ashpër ligjor. Merrni masa sigurie dhe merrni shumë masa të cilat në fakt do të jenë të dobishme për ju. Shigjetari, koka juaj është shumë e rrëmujshme momentalisht, në vend që të vijeni në një panik kërkoni ndihmë. Punëdhënësi juaj ka për të bërë trajnim me shtesë. Arsyeja pse do ju caktojnë në këtë punë është sepse jeni dëshpërimisht shumë i lodhur. Britsjapi, dikush po tregon interes për ju, por jo domosdoshmërisht ushqen dëshirat forta dhe të shmendura nga ju. Kjo do të jetë një mënyrë shumë shënjuese dhe nuk do të ketë mundësi për të ndihmuar njerëj. Qëndroni të gatshëm për mos përfituar shumë nga kjo aleancë, mos kërkoni të pamundurën tuaj. Ujori, përballja me problemet e punës ju bën të ndiheni shumë fajtor. Ju nuk doni të lini pas dore familjen dhe është kohë që të qartësoni nevojat tuaja ndaj punëdhënësit tuaj në botën tuaj profesionale. Nëse nuk ju japin kohën tuaj personale për cilën ju keni nevojë, atëherë ju duhet bëni një apelim. E 12-a zodiakale peshqit, të tjerët ju kërkojnë këshilla falas për mos u tregoni më njëherë të gatshëm për të dhënë ndihmën tuaj. Përvoja që talenti juaj është i vlefshëm dhe atëherë do të jesh i gatshëm për të patur dhe superlativa për veten tënde. Nuk ka arsye pse të lëvizni malet për një person mosmirënjohës dhe të jesh i sigurt me veten tënde për aftësitë tua profesionale.